Deputeti i dal nga lista e Partisë Demokratike që garua në zgjedhjet e 2017-s, i cili ishte i gjashti në qarkun Dibër, Halil Jakimi, është pjesë e opozitës së re në parlament. Në një prononcim për mandat televizion, Jakimi shpreh ambicien e tij për një tjetër mandat në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Për këtë, thot Jakimi, do të kërkoj votën e qytetarëve të qarku Dibër, ndorse nuk e thot në ansiklin e së cilës parti do të prezentohet para elektoratit. Si pas ti, ndryshimet e propozuara nga opozita parlamentare në kodin zgjedhor, qojnë në parlament përfaqësuesit të popullit dhe jo preferencat e kryetarëve të partive. Unë besoj që rruga ime politike nuk mbaron këtu, jam i fokusuar për momentin vetëm te reforma zgjedhore, te kushtet dhe te formula se si do jemi para qytetarëve shqiptar, me çfarë formule do dalim. Dhe patjetër që do kandidoj pasi të mbaroj e gjithë procesi reformës zgjedhore, me emër mbi emër dhe me fytyrë përpara qytetarëve Dibran. Dhe e din ata nëse do jem apo jo përfaqësuesi tyre në kuvent. Kjo i ngelet qytetarëve të përgjigjen me vot në zgjedhjet e vitit 2021. Atëherë deri më sot kam menduar që prej vitit 2009 në tre palëzgjedhje është deformuar vullneti qytetar. Atëherë vota e qytetarit nuk ka shkuar drejt përfaqësuesive dhe listat e hapura janë forma më e mirë, mendoj, për të forcuar demokracinë edhe për të çuar në parlament përfaqësuesin që do populli. Pra, është një përfaqësi më dinjitos dhe listat e hapura ta japin këtë mundësi që njerëzit të konkurrojnë lirë dhe të ketë konkurrencë brenda partive politike dhe të demokratizojë edhe partitë brenda vetë. Pasi kryetari i partisë ka të drejtë të përcaktojë emrat për deputet, po secili fiton vendin e ulës në parlament janë qytetarët ata që vendosin. Prandaj, sistemi me listat hapura është një sistem shumë i nevojshëm në momentin ku ndodhet Shqipëria dhe në momentin ku ndodhet demokracia jonë, pasi në 30 vite jemi tranzicion. Unë besoj që nuk do të jetë më një tranzicion i të zgjatur, prandaj listat e hapura dhe u sjellin një demokratizim edhe një nivel të lartë dhe përfaqësimi parlamentar dhe do ketë një debat më cilësor edhe një Shqipëri më zhvilluar dhe më demokratike.